Ky person, që sapo na nxori jashtë ambienteve të shkollës Mslim Keta në Tiranë, është ndrejtori i këtij institucioni Ilir Mella. Shkaku është për te skandalozës. Kjo vajzë për te telefonit pretendon se është ngacmuar nga nëndrejtori, i cili jep të njëkohësisht mësim blëndën e matematikës. Është mundur të më prekje? Norën e mësimit apo veçmës? Më mërë të zyra ose nga që bëja dhe kurs me këta, gjithë të kohës mundur të prekje të hirtë kunja. Duke u munduar të tregoj se nëndrejtori nuk ka arritur të kryejë raport të plot seksual me të, vajza bën një dëshmi shokuese, që e inkriminon së tepërmi atë që duhet të ishte edukatori saj. Me mua personalisht nuk është se ka bërë një gjë, thjesht ka munduar, por që mendoj që abuzim quhet edhe të çojë organin gjinital nëndrejtore. E ka bërë këtë gjë? E ka bërë si gjë. Po çfarë i ke thënë ti kur ka tentuar të të prekë? Jam dërguar gjë të tilla. Sa vjeç është kë? Mund të jetë diku tek 50. Kjo nxënëse, e cila për nga mosha mund të ishte vajza e ti, duket se nuk ka qenë e vetmja të cilën nëndrejtori e ngacmonte seksualisht. Ka shumë prova që ky e ka bërë këtë gjë. Edhe nuk është se jam vetëm i vetmi person që ka abuzuar dhe më para, ka abuzuar dhe më mbrapa mije. Dhe mbaj mend që kur kam qenë në vitin 3, për provime mature ka qenë një gocë te klasa ime që ngelin provime mature matematike dhe ky e ngacmonte që domethënë kjo të kalonte gjoja. Më ka pasur me një shoqe tjetër më parë që është më e madhe se mua në moshë. Ky ka tentuar dhe me një shoqen time, ka tentuar dhe me njerëz të ndryshëm. Dhe jam 100% e sigurt që nëse do vinë një gocë 15 ose 16 vjeç, ai do bëhet njëtën gjë. Krahas kësaj dëshmie nëpërmjet telefonit, ne arritëm të gjejmë edhe një ish nxënës, i cili pranon të ketë dieni për ngacmime që profesori i bënte vajzave të shkollës. Ilir Mella ngacmonte nxënëset në shkollën Mslim Keta. Kishte tendenca seksizmi brenda që shpeshherë mundohej t'i justifikonte me faktin që shikoi se femrat janë pak më të dobta dhe kanë nevojë për pak më shumë delikatesë në mënyrën se sillesh me to, por mendoj që edhe kjo delikatesa e tepruar kundrejt vajzave fillonte edhe të linte shije që edhe në atë moshë arrinim të kuptonim që diçka nuk shkonte. Në kohën kur un kam qenë nxënës aty, vetë ne çunat e klasës jemi përballur një episod të shëmtuar me të, duke i thënë që këto sjellje nuk ishin të hijshme për t'i bërë me vajza 16 vjeçare. Por le të kthehemi edhe një herë tek dëshmitarja jon. Ajo tregon se frika e një hakmarrje të familjarëve ndaj mësuesit e ka penguar të flas me ta. Prandaj ajo deri tani ka zgjedhur të heshtë për atë çfarë i ka ndodhur. Ke fol me prindrit, ke bërë anketë, ke pas frikë. Unë nuk doja që prindrit e mi të prekeshin në këtë pikë, sepse nëse e merrnin vesh që më ka ngacmuar profesori, nuk e disni të reagoni, për shembull babi im do ndjehej shumë keq, mund t'i kthej palet sa mund t'i bënte aty. Kjo që sapo dëgjuam është pak të quhet skandal. Kemi dëshmi të një vajze të abuzuar nga mësuesi i saj, në drejtor shkolle. Por ne kemi vetëm fjalën e saj. A ka ndonjë fakt që vërtet na vërteton se ky mësues është i tillë? Për këtë na ndihmon një audio mesazh i cili na vjet në dispozicion nga vetë ajo. Në këtë vojë që ti ke nisur, kush është? Kam qenë unë duke folur me nëndrejtorin. Tani dëgjoni me vëmendje deri ku arrin perversiteti i këtij individi. Misioni i cili duhet ishte krejt tjetër nga ajo çka paraqitet më poshtë. Alo. I komandë. Po miko. Po më mërzit aq shumë sa sa ishte. Pse po të mërzis? Ne lëmi mua. Kisha kola ti mora ti atë. Frimi ti ka të pse doin? Sa e kola? Ti supozoj të dal? Ai do na ruaj. Po ku do dalësh? Nuk do dal. Vërtetë? Po, sepse nuk dal dot. Pse? Sepse a shumë ka ndaj ca pun. Nuk e di se çfarë dhe kush të mbush mendjen mbrapsht. Për ça? Në lidhje me ça? Një gjë, ne folëm një gjë dia dhe. A do më thën dikush tjetër po ma mbush mbrapsht dhe ti po ma mbush parësh? Kushtet e gjëra më mundi më të lëmi gjëra ti i me i vënë dhe i kemë dhe kthejmë kur të vashti. Këtë që jeti shefja. Jeti shefja. Një bisedë që nuk lë shumë vend për keq kuptime. Nëndrejtori po kërkon të takohet me nxënësin e tij, jashtë orarit të mësimit dhe jashtë ambienteve të shkollës. Të ikim në ndonjë vend, thot ky edukator i brezit të ri. Sa vjeç je?
E di që jam 17 vjeç? Dhe nuk mund të dalë dot me ty sepse je mësuesi im. Gjërat i ke ngatruar veti, nuk i ke ngatruar. Në fakt, gjërat janë ngatruar vetëm nga një person. Dhe ai është mësuesi i cili ka shkelur me dy këmbët misionin e tij. Por tani, dëgjoni pak. Pasi kupton se po provokohet nga vajza, a i ndryshon me njëherë drejtimin e bisedës, duke konsideruar daljen me të si një kafe e thjesht. Trego më i qartë. Në shenjë respekti të fash, edhe tje, a, edhe unë në shenjë respekti, po të them që nuk dua të hap probleme me familjen. Ti e pjallin tima, po pas më se vrit me? Klasim me familjen tënde dhe të qofim në qoftë se a hapen probleme apo jo? Që probleme dhe hapen ti me? Dhe njërë tani që po më të dytë me njërë tani. Po pëse me gjerë të shumë e njërë i shkot falirë? Sepse ke abuzuar. Falirë me familjen tima si që me ti, shalirë ka. Po po them hajde, lambje, dalim trim, ne vëmë të kthehemi. Është normale që të ftoj profesori gocën për të dalë? Sa është ky mohabet me ti? Sa pak dalmë, ku do dalë? Ti the. Ku do të pini kafe më tej? Ku do dalë? Okej, pse pim kafe dot në të dy? Like. Je në Terezi? Pse mos pim atje? Çfarë është kjo? Për nën drejtorin 50 vjeçar, dalja me nxënësin e tij 17 vjeçare është diçka normale. Dhe pavarësisht refuzimeve nga vajza, a i do të takohet me çdo kusht me ta, duke u hequr i ofenduar nga sjellja e saj. Nuk dal dot dhe kaq, pse duhet ta zgjasësh kaq shumë? Po pse ma the dje, më pse the dje? Sepse nuk e di ishte gjë momenti plus që më doli në punë. Më di pse the dje? Nuk e di. Jo, normal dhe po, këtë kota një. Jo, jo nuk jam. Që që vë plëti për zorin me të mua bete për një? Për e që nuk vindo që më kanë dajtë sa punë. Dëkot më një, ka i suaj. Ok, pëse ti zjate, ti isha i që për zjasja. Po më duhe, po më duhe shofendim të një. Po anullove gjithë të punë të një. Kështë mos, është më. Ok, ti anullove gjithë të punë për të marrë me mua. Në fund, vajza mirë në dorë situatën dhe gati-gati e vënë loj mësuesin e saj. Kam njërës në shpi dhe nuk taj dot. Mirë, bëj punë, që të mundi? Ok, mirë pafshëm. Si nga të rëgjët, më si mani? Ok, mirë pafshëm. Vetë më the. Mirë pafshëm. Ti ishe personi parë që më the, hajde dalim bashkë, dhe unë të thash, ok, me shaka dhe pas të ti e zjatë e mua betin më shumë. Dhe në thash, ok, po dalë, po e shumë më dojnë në sapun dhe nuk i lë dot për ty, sepse nuk i aqërëndësishëm sa që të lë punët e mija për ty. Ti është shumë e bukur kjo që më. Po, sepse unë gjithmonë them gjëra të bukura. Jo, më ka thënë shumë e rëndësishme. Nuk e di. Ka, do ish për të tjerë shumë e rëndësishëm, kështu që mos e vrit mendjen. Pavarësisht se përpiqet ta fshehë sfondin seksual të bisedës, nën drejtori e shpreh gjatë gjithë kohës dëshirën për të dalë me vajzën. Mbetet në imagjinatën e secilit ajo çfarë do të ndodhte nëse takimi mes së dyve do të ishte realizuar. A do të mbetejë gjithë aty te kafja? Unë jam Lidiona, gazetare nga emisioni Piranja. Ju jeni Ilir Nella, profesor dhe nën drejtori i shkollës. Unë jam ky. Sorry, gozëm për të dalë. Nuk jeni ju? Kam shkuar tek Muslim Keta në kombinat. Si ka emrin nën drejtori? Ilir Nella. Pra nuk jeni ju? Denoncimi ka ardhur nga ish nxënësja juaj, i cili ju akuzoni dhe me regjistrime që thuaj se ju i thoni jashtë orarit të mësimit për të lutem. Më thënë një përgjigje, ka mos të jep një përgjigje. Po nuk ka pasi përgjigje më zot. Po do ta jep vetëm të mbani një përgjigje. Nuk ka lidhje me një përgjigje. I thoni nxënës së shtetit. Mos prek me këtë. U jam në zyrën e shtetit, jam në portret. Po në zyrën e shtetit dhe ju nuk keni të drejtë të ftoni nxënësit. Shumë dakord. Në rregull, ju nuk ta mbylli. Un jam burri i martuar tani kam qenë. Pikërisht edhe vajzës i thoni që jam i martuar. Lidhje më zoj me mua kjo. Është një regjistrim 10 minuta ku jeni ju shumë i qartë dhe unë po ju tregoj vetëm një pjesë të saj. Në fillim në drejtori e mohon ti ai, por më pas degeneron situata dhe kërkon të na nxjerr jashtë. Po do të mos keni përgjigje. Me të zyrë, në zyrë, në zyrë, pra dhe ju në institucion arsimor jeni dhe bëni si më zoj me mua. Lutem mikrofonin, lutem mikrofonin, mos e pres. Ku i çoni zhafën? Ku i çoni zhafën? Normal më çaj, normal çaj vetëm, çaj thimë. A e familjar që jemi? Po ju çfarë jeni? A e familjar? Ju jeni në drejtë shkolle. Çfarë do ju më? A kuptoni kam një mendje të vjetër mos dhe të më bësh edhe një herë më të më tentoni ta bësh. Ti çfarë dorë nga mikrofoni? Bë dy mora ti mua si deri këto dorë. Bani përgjegjësi për këtë. Bani përgjegjësi. Do ju do marrni përgjegjësi se po duan. Po patjetër, patjetër do marr. Ti çfarë dorë nga mikrofoni? A kam mos ti? Pse ftoni jashtë orarit të mësimit?
O, zonë, aje të rëzija për jo, aje të rëzija për fleta për jo. Më bënë ti moralin mua, ti më bënë mu moralin. Ku qeni që bënë moralin, ma? U kam 28 vjetë, që të kam bërkur asë mu të apre. Janë të registru ala si shkita. Aje të rëzija më titi, unë kam vajzë në zatë tëmë. Unë kam vajzë në zatë tëmë, 24 vjetë. Kam unë cita një vajzë të janë të mërë që. Të mërani ku të jesit e të shkrim në politika. Me njëherë, pas kësaj përballi, shkuam në komisariatin nr. 6 të kryeqytetit, atje ku depozituam kallëzimin për nëndrejtorin abuzues. Pak ditë më vonë, u kthyem në shkollën Muslimketa, për të kuptuar nëse ai vazhdon të jetë prezant në punë, dhe aty mësuam se diçka ka lëvizur për mirë. Nëndrejtorin e kanë hesh. Kula është? Ka pas një ditë në Burg. Pse? Për ashtu edhe bërë. Po për këtë në kërë fanë që nga të mund të vajsa. E vërte? Vërte. Qa i vërte? A i në ndrejtori, Iko? Ko, shindirë. Pa. Rara. Për atë që farë ka ndodhur në shkollën Muslimketa, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet. Tashmë në mbetet vetëm të presim fjallën e drejtësisë.